si A Bisnet Superiore që po luan edicionin e 84 të historisë, një kampionat interesant me rivalitet të i paparashikueshëm, B si Buxhelaj. Zbulimi i sezonit në skuadrën e Partizanit, trajneri Kolela i dha besim dhe një ka shpërblyer më së miri. C si Cara, sulmuesi i kuq ka realizuar një nga super golat e këtij kampionati dhe po konfirmon në rritjen nga ndeshja në ndeshje. C si Çela, ish trajneri Kastrioti që dha dorëheqjen pas humbjes që skuadra e tij psoi kundër Tiranës, një nga 7 trajnerët e larguar në këtë kampionat. D si Derbi, ndeshjet mes Tiranës dhe Partizanit kanë dhuruar spektakël në Air Albania. Rreth 30.000 tifoz të pranishëm në dy sfidat, një fitore për Bardhe Blut dhe një fitore për të kuqt. D si dhuratat, trajnerët janë duke pritur afrime nga Mercato Janarit për të përmirësuar skuadrat e tyre, presidentët duhet të hapin thesin. E si Erzeni dhe Ignatia, surprizat më të bukura të kampionatit deri tani, futboll cilësor, rezultate pozitive dhe vazhdimësi për të ndërruar Europën. E si Ëndra, e bërë realitet për shumë futbolistë të superiores që luajtën me kombëtaren, por edhe Ëndrat për objektivat sezonal. F si Florent Hasani, sa herë shënon ai, Tirana i fiton ndeshjet, 4 gola dhe 4 fitore. Në kampin Bardhe Blush presojnë që ta gjej rrugën e rjetës më shpesh. G si Gentian Mezani, ish analisti i Tibo Gol, mori drejtimin e Laçit duke e nisur me 2 fitore radhazi për ta kthyer skuadrën në rrugën e duhur drejt Europës. Q si Gjelbrim Taipi, shënoi një super gol kundër Laçit në javën e fundit duke e rikthyer kuksin te fitoria, është kapiteni dhe lideri i skuadrës. H si Herald Marku, gola shënuesi më i miri i Vllaznis deri tani, ka gjetur rrugën e rjetës 4 herë deri tani, edhe pse Josa e pranoi që ka luajtur jashtë rolit të tij. I si interesimi i lartë që kanë pasur disa skuadra jashtë vendit për lojtarët më të mirë të kampionatit shqiptar. J si Josa, trajneri më i titulluar në historinë e futbollit shqiptar, ka si objektiv të rikthejë trofeu i munguar Vllaznin, objektiv i vështirë por jo i pamundur. K si Karimanovic, një mesfushor që i ka mahnitur të gjithë në këtë sezon, shënon, asiston dhe sakrifikohet. Erzeni është me fat që e ka në skuadër. L si Liridon Latifi, mungesa e madhe e Vllaznis në këtë sezon, dëmtimi e ka lënë jashtë fushave për një kohë të gjatë. Viti 2023 mund të jetë i tij. L si Llogarit, kampionati është futur në një fazë vendimtare dhe çdo skuadër bën llogarit për të arritur objektivat. M si Marcel Ismail Geci, kapiteni i Tiranës që luan në shumë role dhe sakrifikohet për të mirën e skuadrës së tij. Ngriti në qiell Superkupën, ndërsa tani kërkon kampionatin. N si Nonato, edhe ai një tjetër zbulim i këtij sezoni. 5 gola të shënuar me Erzenin duke udhëhequr ekipin drejt sukseseve. 1 si 11 golat e shënuar nga Redon Xhixha, që është gola shënuesi më i miri i sezonit deri tani, vetëm 3 gola larg rekordit të tij personal. O si Oversport, transmetuesi zyrtari i futbollit shqiptar, platforma që ka të drejtën ekskluzive të Serie A, kampionatit skocez dhe Kupës së Mbretit në Spanjë. P si Partizani, skuadra që udhëheq kampionatin deri në këto momente me një diferencë të shkurtë ndaj Tiranës, falë dhe punës që ka bërë trajneri Kolela. Q si Qirko, një nga pikat më të forta të Teutës këtë vit. Në këtë sezon ka shkëlqyer jo vetëm ai si portier, por se të gjithë kanë pasur momente fantastike. R si Ruçi, mesfushori Bylisit shënoi një gol kundër Ignatias vetëm pak ditë pasi u humbi vëllan, gjeti forcë për të kapërcyer dhimbjen dhe riktheu skuadrën te fitoria. R si Rrjetat e Tundura, në këtë sezon 147 gola janë shënuar, afërsisht 2 gola për ndeshje. S si Sinani, goladori i kampionatit shqiptar, rekordmeni superiores, që aktualisht është zëvendës trajneri i Vllaznis. Sh si Shehi, trajneri kampion në fuqi që do të kërkojë sërish me Tiranën të ruaj fronin e superiores. T si Tibo, partneri teknologjik i Oversport për transmetimin e ndeshjeve të këtij kampionati dhe jo vetëm. Th si Thierno Tube, një prej shumë të huajve që janë pjesë e kampionatit shqiptar. Në total aktivizohen 89 lojtarë të huaj. U si Urimi i Sinqert, që redaksia Oversport ka për të gjithë familjen e madhe të sportit, por edhe për të gjithë shqiptarët në këto festat të fund vitit. V si Vila,
Lorenzo dhe Emiliano. I pari që spikat për talentin e tij, ndërsa i dyti për eksperiencën. Sytë e dursakve janë drejtuar nga ata për këtë sezon. D. Si Xheni i Tiranës. Kështu e thërrasin miqt, fizioterapistin dhe antarin e stafit mjekësor të klubit Bardhë Blu. I dha ndihmën e parë Qefalias në dëmtimin e rëndë që pati në Rogozhin. G. Si Giuliano Scucca, një nga lojtarët që ka spikatur në këtë sezon, 10 gola të shënuar me Partizanin, debutim dhe gol me kombëtaren shqiptare. Y. Si Ylli Shameti, zëvendës trajneri Kuksit që është aty për të dhënë kontributin dhe eksperiencën e tij për skuadrën. Z. Si Zeynullahi, një nga liderët e skuadrës e Ignatias në këtë sezon, goli që i shënoi Partizanit ishte jashtëzakonshëm. Zh. Si zhvillimi që ka pasur infrastruktura e futbollit shqiptar në vitet e fundit.